Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe dua t'ju inkurajoj dhe bekoj në përmjek ti emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë. Historia e njerëzimit është një histori emigrimi, por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mall për njerëzit dhe të afërmit tanë? Këto pyetje do të marrin përgjigje në një seri mesazhesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7 në orën 13:21. Përshëndetje miq të dashur. Jemi përsëri në emisionin Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri dhe së bashku sot do të flasim për jetën e një të moshuari që kishte frikën e vdekjes dhe u nxitua të marri disa vendime që nuk ishin në vullnetin e Zotit. Unë dua të pyes sot, a ke dëgjuar ndonjëherë dikë të thotë le të ikim me barkun plot nga kjo botë, ose ne shikojmë çdo ditë në reklama në televizion ose në rrjetet sociale që shpalosin ilaçe, vitamina, medikamente të ndryshme të cilat e heqin rrudhat nga fytyra dhe gjithashtu të shtojnë jetën, thonë, do të rrosh më gjatë. Çfarë përmirësohet ama me kalimin e viteve, miq të dashur? Çfarë përkeqësohet? Ndërsa plakemi, problemet e jetës nuk zhduken, por në fakt ato rriten. Problemet të reja vinë në vitet e fundit të jetës sonë. Sëmundjet, dhimbjet, kufizimet, humbja energjisë. Këto janë disa gjëra që na dekurajojnë. Dhe shumë herë kemi frikë. Frika e të qenurit një barë për të dashurit tanë. Vetmia, frika e të mbeturit vetëm. Humbja e një bashorti përmes vdekjes mund na çojë në dëshpërim. Humbja e miqve që gjatë gjithë jetës sonë. Ne ju humbasim tani dhe jemi të dëshpëruar. Frika të qenurit një invalid i pashpres. Shikojmë gjithashtu një bot e cila çdo ditë kalon nga ndryshimi në ndryshim dhe po shpërbëhet, po bëhet gjithnjë e më e keqe dhe kështu ne zhgënjehemi. Po kështu kujtesa jon na lë dhe vetë vdekja po afron në horizont dhe ne mund të ndjejmë një ndjenjë paniku. Të gjitha këto çështje i mendon një i moshuar, duke sjell prova në besimin e ti, por le të kemi shpresë, sepse në vitet e fund të jetës, ne kemi nevojë për Zotin më shumë se kur. Kështu ishte edhe një plak i moshuar në Bibël, te libri Zanafilës kapitulli 27, do lexojmë 4 vargjet e parë. Emri i tij ishte Isaku. Kur Isaku u plak dhe sytë e tij u dobësuan aq shumë sa nuk shikonte më, ai thiri të birin Esau dhe i tha: "Birin!" Esau i tha: "Ja ku jam." Atëherë Isaku i tha: "Ja, unë jam plak dhe nuk e di në çdo ditë kam për të vdekur. Prandaj merr tani armët e tua, kukurën dhe harkun tënd. Dil nëpër fusha dhe kap për mua kafshë gjau. Pastaj më përgatit një gjell të shishme nga ato që më pëlqejnë dhe sillma që unë të ha dhe shpirti im të bekoj para se të vdes." Titulli i mesazhit për sot është Vendime nga frika e vdekjes në pleqëri. Le të lutemi. Ati dashur, ne të falenderojmë për fjalën tënde, o Zot. Ne lutemi, o Perëndi, që frima tënde i shenjtë na flasi në përmjet jetës së Isaku. Unë lutem veçanarisht për prindrit tanë, për të moshuarit, o Zot. Për plejt, kërkoj që ti të jesh pranë tyre, në frikrat e tyre, o Zot, në zhgënjimet e tyre, në dëshpërimin e tyre, o Zot. Në vetmin e tyre, ti të jesh shoku i tyre, o Zot. Ti të jesh Perëndia i tyre. Prandaj lutem që në përmjet ti mesajji, ti të inkurajosh që nga pesimist të kenë shpresë vetëm tek ti, o Zot, dhe ti ndihmosh në vendimet që duhet të marri në jetën e tyre. Të gjitha këto ti kërkoj në emrin e Zotit tonë, Jezu Krisht. Amen. Isaku, kur ishte i ri, ishte një njeri plot me besim tek Zoti, sepse ishte rritur nga prindër të cilët i kishin mësuar si të ecte me Zotin. Ai ishte një njeri që lutej, që meditonte, akoma dhe për zgjedhjen në partesën e ti, prindrit e ti u kujdesën dhe ai u lut tek Zoti. Është njeriu që meditoi dhe lutej në fusha, në mbrëmje. Lexojmë tek Zanafila kapitulli 24, vargu 63, që i kërkoi Perëndis një grua. Por tani, ndërsa mosha bën të sajën, shikojmë që Isaku
po merë disa vendime të nxituara nga frika e vdekjes. Çfarë thot? Ja, unë jam plak dhe nuk e di që ditë kam për të vdekur. Merë më armët e tua, arkun tënë, dilni për fusha, ka për mua kafsh gjahu. Më përgatit një gjelë të shishme, pra të jesh në prak të vdekjes. Shikojmë që Oreksi nuk i humbi, a i donde një vak të shishme mish dreri. Nga ana tjetër, gjendja e familjes së Isakut nuk ishte e mirë. Dy fëmijët e tij kishin një frymë rivaliteti midis tyre, që në parkun e nënës, na thot fjala e Perëndisë. Nga ana tjetër, të dy si prindër kishin fëmijë të favorizuar. Për shembull, Isaku donte Esaun, që ishte gjaktar i mirë, kurse Rebeka donte Jakobin, i cili ishte një njeri shpirtëror, por dhe një djalë shtëpie. Dhe shikojmë Isaku tani ndërsa mendon sipas tij që është në prag vdekje, në vend që të kërkoj të shëroj grindjen në familjen e tij, që ai dhe gruaja e tij kishin shkaktuar nga favorizimi tyre egoist, Isaku e përkeqëson grindje dhe familjen e tij që shkon drejt shkatërimit. E vetmja gjë që interesonte Isakut ishte se ai do vdiste dhe donte të ikte nga kjo botë i ngopur, pa ju bindur vullnetit të Perëndisë. Ai foli sikur të kishte një rënkëm në varr kur i tha Esaut se duat të bekoj para se të vdisja. Tu Isaku është 137 vjeç, por ai jetoi edhe 43 vjet të tjera. Pra ai nuk ishte aq pranë vdekjes sa mendonte. Megjithatë verbëria e tij së bashku me dobësinë e moshës e bërën atë që të mendonte se ishte afër vdekjes, por donte të ikte i ngopur dhe pa dhënë bekimin që Zoti kishte urdhëruar. Isaku nuk u mbështet në vullnetin e Perëndisë, por ai u mbështet në shqisat e tij. Kështu nuk bëjmë dhe ne njerëzit sot. Nuk kemi një filozofi të cilën ne themi dhe këshillojmë njerëzit, sidomos fëmijët tan: nëse ti, bija ime, biri im, ndjesh mirë, ndiq atë se si ndjesh. Jeto me ndjenjat e tua, jo me atë çfarë thot fjala e Perëndisë, jo me atë çfarë thot Perëndia. Isaku ishte i veprë dhe me sa duket ishte i shtrirë në krevat dhe ai u bazua në shqisat e tij. Ai hedh rrugën e besimit poshtë dhe u varr plotësisht tek shqisat e tij. Shia, vargu 4, 9:25, prekje, vargu 21, dëgjim, vargu 22, nuhatje, vargu 27. Ai pra nuk ronte me vullnetin e Zotit. Fjale Zotit thot, ka shumë plane në zëmrën e njeriut, me gjitha të, këshilla e Zotit do të qëndroj. Fjale të urta kapilu 19. Isaku ishte një njeri bekuar, nuk ishte njeri të bekuar se sa Isaku, por ai e përfundon jetën e ti me një rrugë jo të mençur. Ai e vuri veten para Zotit. Dëshira e tij e fundit ishte të bekonte Esaun, por para kësaj dëshira e tij ishte një dëshirë e mishit, të hante. Kishte Oreks. Por baba i tij, Abrami, kur u përgatit para se të vdiste, cili ishte meraku i tij? Meraku i tij ishte të gjente një nuse për djalin e tij, që të mbante premtimin e beslidhjes që kishte me Zotin. Akoma dhe mbreti David, kur erdhi në fund të jetës së tij, ai bëri marrëveshje me Perëndin për ndërtimin e tempullit. Apostull Pali, përpara martirizimit të tij, meraku i tij ishte që Timoteu të ishte besnik për të predikuar fjalën dhe për të ruajtur besimin. Kjo ishte dëshira e fundit e njerëzve të cilët ecën me Zotin. Po ti, mik i dashur, si po e përfundon ecjen e besimit tënd? Ti i moshuar, që ndoshta ke frikë vdekjen, se përfundon ecjen e besimit tënd? A do të qëndrosh deri në fund me Zotin? A mos ndoshta po varesh nga të shirat e zëmrës tënde, se sa nga Perëndia dhe ajo që thot në fjalën e ti, që është Bibla? Cili do të jetë fundi i jetës tënde? Të largohesh i ngopur nga kjo botë, si Isaku? Apo ka disa të tjerë të moshuar të cilët thonë të largohem i pasur? Po vetë Jezusi na thot, që përfitim ka njeriu në qofse fiton gjithë botën, por umbet shpirtin e ti? Ku do t'ja lësh të gjitha këto? Mos ndoshta i ngjajm Isakut sot, vëlla motra ime? Isaku pra ishte një besimtar i cili po shkonte drejt rënjes, sepse este sipas natyrës së tij mëkatare, i besonte shqisave të tij dhe jo fjalës së Perëndisë. Me një baba të tillë pra, a nuk është çudi që familja po shkon drejt shkatërimit? Isaku po shkatëron shtëpinë e tij me rebelimin e tij ndaj vullnetit të Perëndisë.
dhe rebelimi ti ndaj vullnetit të Perëndis akoma dhe në mosh të thyer ka pasoja tek ai vet, por dhe tek familja, tek fëmijët e ti, pavarësisht i dha bekimin. Jakobi nuk e shijoi bekimin, po mori bekime me shumë mundim. Punonte tek dajuja e tij Labani. Ki rebelim pra i Isakut ishte sepse ai privoi Jakobi nga bekimi që Perëndia i kishte dhënë. Zoti i tha që Jakobi do të jetë i parlinduri. Beslidhja do të vazhdoj me Jakobin. Që në lindjen e ti, Perëndia tha, por jeta Isakut shikojmë që një fillim i mirë nuk garanton një fund të mirë. Ky është një nga mësimet e përsëritura që na tregon Bibla. Dhe tragjikisht, konfirmohet në jetën e njerëzve si Loti, Gideoni, Samsoni, mbreti Saul, mbreti Solomon, Dema në dhjatë nere, dhe shumë të tjerë. Në qofë se Isaku do t'i ishte nështruar vullnetit të Perëndis, atëre Jakobi nuk do përpiqej ta mashtronte Isakun, siç edhe bëri. Dhe familja e Isakut nuk do të ishte aq e ndarë sa u bë. Pra nëse krye familjari nuk sillet mirë, nuk duhet të habitemi që edhe të tjerët në shtëpi nuk do sillen mirë. Miqë dashur, nga 100 vjet nga sot, nuk ka rëndësi se ç pasuri, a çfarë hëngre, por kujt ja ke dhënë bekimin, kujt ja ke lënë trashëgimin. Në 100 vjet nga sot, nuk do ketë rëndësi se që pasuri ke bën, sa ke ndikuar tek fëmijët e tu. Nga se ke më shumë frikë ndërsa plakesh? Nga frika për të bërë i varur nga të tjerët, apo ke frikë vdekjen tënde? Shikojmë që Davidi në fund të jetës së tij, në vend që të shkatërronte besimin e tij, ai u mbështet më shumë tek Zoti. Ai deklaroi se shpëtimi i Zotit ishte aq i madh sa nuk mund të matet me asgjë. Çfarë eksperiencë ke patur ti me Perëndinë në të kaluarën që të jep shpresën tani se ai do të jetë me ti edhe në të ardhmen? Nga arrinia deri më sot, thot Davidi, dëshmon se Zoti është me të. Besnikëria e Zotit pra. Veprat e mrekullueshme të Zotit. Tani i moshuar e kupton që ka nevojë për Zotin më shumë se kur. Vlera jon pra nuk bazohet në statusin ton të shoqërisë, që mund të jemi pleq, mund të jesh i moshuar, por vlera jon bazohet në sytë e Zotit. Shumë herë dëgjoj pensionistë, sidomos dhe vëllezër dhe motra, që thonë tani që dola në pension, tani mund të shijoj më shumë jetën, por si besimtar, Perëndia na ka thirrur akoma edhe kur jemi pensionista. Dimit e mi, Vula dhe Hag janë një çift të moshuarit të mrekullueshëm. Ajo është 83 vjeçë dhe ajo shërben për të ndihmuar shumë kisha në Ballkan. Ajo thotë kur del në pension mendon se ti tani mund të shijosh më shumë jetën. Por ne si besimtar kemi më shumë kohë për të shërbyer Zotit, më shumë kohë për të lutur për fëmijët tan, për nipri dhe mbesa tan. Kush është qendra e jetës tënde, i dashur, i moshuar? Përse jeton? Davidi ka shpresën te Zoti, prandaj dhe e lavdëron te Psalmi 71. Sot ka shumë të moshuar që vazhdojnë të jetojnë të pa shpresë. Ata nuk presin diçka në jetën e tyre. Nuk kam pritshmëri. Mesazhi për ty sot, prindi dashur, është se ka shpresë dhe ka jetë. Jeta dhe shpresa është Jezu Krishti, është një person pra. Në dhjatën e re, dy të moshuar prisnin të shiknin Krishtin kur lindi. Ata jetonin me shpresën që të shohin shpëtimtarin dhe pastaj të vdisnin. Njëri nga ata është Simeoni. Simeoni priste që të shikonte shpëtimtarin. Te kapitulli 2 te Ungjilli sipas Lukës, vargu 25, na shkruan Luka aty. Dhe ja në Jeruzalem ishte një njeri që quhej Simeon. Ky njeri ishte i drejtë dhe i përshpishëm dhe priste ngushëllimin e Izraelit dhe fryma e shenjtë ishte mbi të. Dhe në mënyrë hyjnore ati i që zbuluar nga frime shenjtë se nuk do të vdiste para se të kishte parë Krishtin e Zotit. A i pra i shtyn nga frima, erdi në tempull dhe si prindrit i prun fëmijën Jezus për të bërë me të ato që i përshkruan ligji, a e mori në krahje, bekoj Perëndin duke thënë, tani o Zot lejo që shërbëtori të vdes në paqe si pas fjallës sate. Sepse syte mi, Isaku ishte i verbër, por i verbër dhe shpirtërisht thamë në mesaj. Kurse Simeoni, qëfar thot, sepse syte mi e pan shpëtimin tënë që ti përgatite për para popujve, dritën për të ndryshuar kombet dhe lavdin e popullit tënë, Izraelit. Krishti është drita e botës. Isaku ishte i verbër, jetoi 43 vjet i verbër. Mund të mendosh e të thuash e të jesh realist, po mund të jetë
i pashpres pesimist, por shikoni Simeonin, a i shërbente në tempull, a i kishte një jetë me Zotin, nuk ishte pesimist, a i priste të shikte shpëtimtarin e ti. A i tha, le të shoh shpëtimtarin dhe le të vdes, nuk tha të ha dhe të pi. Krishti na premton që do të kthehet për sëri, dhe në ato ditë kur do kthehet, çfarë bën bota? Do jetojnë si në kohën e Noeu, thot, do han, do pin, do martojnë, do vazhdojnë jeta. Kur biri Perëndis do të kthehet për sëri. A nuk po ndodh kjo tani? Çfarë bën njerëzit? Kanë mendjen tek Perëndia? A i kërkojnë fytyrën e Perëndis? Bibla na jep premtimin se Krishti do të vi për sëri, jo si një fosh, por si mbret, dhe të gjithë do ta shohin. Bekimin që donte të jepte Esau, por Jakobi e mori duke mashtruar të atin. Bekim tha dhe Jezu Krishti, para se të ngrihej në qiell. Ai dha bekimin tek dishepujt. Bekimin jo si Isaku që donte t'i japte Esau, por ja dha dishepujve. Po ti, kë do bekosh? Diçka që mbaj mend nga prindrit e mi, lavdi Zotit jetojnë dhe sot, janë uratat. Sa çdo ditë që dilja nga shtëpia për të shkuar në punë, kur isha i ri, edhe në emigrim, edhe kur isha fëmijë, ishin uratat. Zoti të bekoj uratën tim me biri im. Ne si prindër ai bekojmë fëmijët tanë. Po sot që njohim Zotin, a kemi prishmërin si Simeoni dhe Ana për kthimin e dytë të Jezusit? Mëso pra se Krishti zbulohet vetëm te zemrat që e presin dhe që kanë etje për të. Krishti jeton, prandaj ne kemi fuqi dhe për nesër. Le të lutemi. Ndoshta nuk e dëgjuar ndonjëherë mesazhin për Perëndin. Ndoshta ti dëgjues i dashur që dëgjon këtë mesazh, nuk e pranuar Krishtin. Të inkurajoj. Tani që je në një moshë të thyer, ktheu te Krishti. Ai të jep rastin dhe tani. I thuaj Zot, un kam shpërdoruar vitet e jetësime në një jetë mëkatare. Të lutem më fal. Un pendohem për jetën time mëkatare. Pendohem për mëkatet e mia. Dhe unë vi me besimin tek ty, o Zot Jezus, se ti vdikjej në kryq për mëkatet e mia, dhe u ringjalle ditën e tretë dhe unë e besoj të, dhe ti jeton, të lutem më fal, më bëj fëmijën tënd, në emrin e Krishti lutem. Amin. Në qofë se ke bën këtë lutje me gjithë zëmër, Perëndia premton që ti je fëmijë i Perëndis. Fillo të studiosh Biblën, merr një Bibël, dhe fillo ta studiosh, fillo nga Ungjilli sipas Gjonit, të njihesh me Krishtin, se çfarë ka bën Krishti për ti, dhe kush është Krishti, lutju Zotit, sepse ne komunikojmë me Perëndin nëpërmjet lutjes, kurse Perëndia komunikon me ne nëpërmjet fjalës së tij, Biblës. Shko në një kishë lokale, aty ku jeton, në lagjen tënde, në qytetin tënd, kudo që je, këtu në Shqipëri, jashtë Shqipërisë, në diasporë, në emigrim, aty në lagjen tënde, e sigurt që ka kisha. Shko në një kishë aty, bashko me një kishë aty, dhe kërko që të dishepullzojnë, kërko që të mësojnë më shumë nga Bibla, të dëgjosh mesazhet e inkurajosh nga fjala e Perëndis. Dhe më pas tregoju fëmijëve të tu se çfarë Zoti ka bërë në jetën tënde. Lutu për niprit, për fëmijët e tu, për martesën e tyre, për familjen e tyre, për fëmijët e tyre, për niprit dhe mbesat e tua. Lutu për ta. Bekoji në lutje. Qëndro së bashku me bashkëshorten tënde, lutuni së bashku, dhe në qoftë se njëri nga bashkëshortët është larguar, gjë shpresën tek Perëndia, tek fjala e tij, tek fryma e tij. Ai është pranë teje, sepse ai të do, dhe ai do të bëhet miku yt. Miki dashur, unë të bekoj kudo që të jesh. Zoti të jetë së bashku me ty dhe familjen tënde. Miru pafshim në emisionet e ardhshme. Shpresojmë që t'jeni inkurajuar nga mesazhi i sotëm. Nëse dëshironi më shumë informacion për besimin, dëshironi një Bibël apo po kërkoni një kishë lokale në vendin ku jetoni, mos nguroni të na kontaktoni në adresën info@radiovis7.net ose na telefononi në numrin 068 60 27 511. Gjithashtu na kontaktoni në rrjetet sociale Facebook dhe Instagram me emrin Radio 7 Albania. Deri herën e ardhshme, bashkë miru dëgjofshëm. Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe dua t'ju inkurajoj dhe bekoj në përmjet këtij emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë.
Historia e njerëzimit është një histori emigrimi. Por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mall për njerëzit dhe të afërmit tan? Këto pyetje do të marrin përgjigje në një seri mesazhesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7 në orën 13:21.